Jemi kthyer në studio, jemi në një transmetim të drejtë për drejtë, siç u bëra me dije përpara publicitetit, do të fillojmë të flasim për ngjarjen e rëndë dhe të gjitha qëndrimet që kanë pasur atë që ndodhi 2 ditë më parë në Kosovë, por mbi të gjitha çfarë pritet të ndodhë. Me mua në studio është historian i njohur, profesori Koço Danaj, që drejton edhe listën për Shqipërinë Natyrale. Kënaqësi t'ju kemi në studio, mirëseerdhët profesor. Faleminderit juve për ftesën që më bën. Do diskutojmë për një ngjarje të rëndë. Një sulm terrorist, 2 ditë më parë, një efektiv i policisë ka ndruar jetë, është shpallur tashmë heroi i Kosovës, dy të tjerë të plagosur fatmirësisht pa dëme serioze për jetën. Megjithatë, nga ana tjetër, për këto terrorist që kryen sulmin ndaj forcave të policisë së Kosovës, Serbia ka shpallur edhe ditëzije kombëtare. Atëherë, për mua ka nevojë për një analizë me aq sa na lejojnë jo këto ditë, këto 2-3 ditë, po edhe gjithë periudha e bisedimeve brenda kohës që kemi në dispozicion për të arritur tek e vërteta dhe për të dhënë ndonjë mendim që çfarë duhet bërë që të mos ndodhin më këto dhe Kosova të kthehet në normalitet të plot brenda atij kuadri që është vendosur nga bashkësia ndërkombëtare. Ngjarjet ndodhen në Kosovën veriore, që përfshin Mitrovicë veriut, Leposaviqë, Zveçan, Zubin Potok. As diskutohet ajo që është thënë deri më sot nga të gjithë parafolësit e mi, që kemi të bëjmë me një akt terrorist. Sepse ajo që duket s'ka nevojë për kallavuz. Të gjitha u pam në filmimet, në veprimet, në të gjitha, në çdo gjë. Problemi shtrohet si do ka përzihet kjo, që është gjëja më kryesore. Dhe kur them si do ka përzihet, këtë e kam dhe për politikën shqiptare në Prishtinë, në Tiranë, në Shkupë, kudo ku ka shqiptar, por veçanërisht për bashkësinë ndërkombëtare e cila si dje gjatë bombardimeve të NATO-s në 1999 edhe më vonë mori përsipër rolin e ndërmjetësuesit kryesor për normalizuar dhe për të mos patur probleme Kosova gjatë kësaj periude, veçanërisht në marrëdhëniet me Serbinë. Tani çfarë ndodh? Duke qenë se unë e njoh mirë dhe historinë, edhe në të kaluarën, po edhe sot që jam para jush dhe ndaj dua t'ua them, më ka bërë përshtypje një gjë. Ngjarjet kryesore që kanë dëmtuar dhe që kanë rrezikuar jo vetëm Kosovën, por në tërësi rajonin e Ballkanit, kanë ndodhur të gjitha në Kosovën veriore. Kjo më kthen në vitin 1941, kur e gjithë Kosova ishte pushtuar nga italianët, fashistë italianë, dhe Jugoslavia nga nazistët gjermanë, të cilët vun kryeministër një të quajtur i shefi shtabit përgjithshëm të ushtrisë Jugoslave, që u bë Quisling, dhe vun kryeministër. Çfarë ndodhi? U bë takimin Ribbentrop-Ciano, ministër i jashtëm i Gjermanisë naziste dhe Italisë fashiste. Dhe gjermanët kërkuan Kosovën e veriut, ta kishin ata pjesë të Jugoslavisë që ishin e kishin pushtuar të gjithë. Ndërsa, pjesën një pjesë tjetër ja dhanë Bullgarisë së Car Borisit dhe pjesën tjetër ja dhanë Italisë fashiste që u krijua ajo që u quajtë Shqipëri e Madhe me 4 prefektura, një në Prishtinë dhe 3 në Maqedoni. Çuditërisht,
mbas shumë e shumë viteve, dekadave të tëra, u shpall pavarësia e Kosovës, por çuditërisht, gjithë zona e Kosovës veriore, plus dhe Mitrovicën e Veriut, se dhe Mitrovica u nda në dy komuna, në Veri, sërbët, në jug, shqiptarët, të Veriut, e morën sërbët që kanë krijuar atë që sot quhet Kosova veriore. Dhe çuditërisht, në këtë ka ndodhur të gjitha ato përplasje, deri tek përplasja e para dy ditëve që ishte një akt i pastë terrorist, kjo s'ka nevojë të diskutohet. Problemi që shtrohet është, pse bashkësia ndërkombëtare nuk e lejoi UÇK-n të futej dhe në veri të Kosovës në 1999, që është një pyetje që kërkon përgjigje, pse bashkësia ndërkombëtare, duke ditur që në kryet qeverisë sërbe janë dy nga ish drejtuesit të dy partive ultranacionaliste, Parti Socialiste Sërbe, të Miloševićit, që është Ivica Dačić, dhe Partisë Radikale Sërbe, akoma më ultranacionaliste, të Tomislav Nikolićit dhe të Aleksandr Vučićit, që t'i ketë dy partnerët kryesor gjatë gjithë bizedimeve. Këtë e ka bërë, e ka propozuar Albert Rohan, një nga ndërmjetësuesit e bashkimit evropian në këto bizedime. Në një kohë kur sërb ka dhe në Gračanicë, ka dhe në Shtërpës, që nuk kanë patur probleme me shqiptarët. Atëherë, pse pikërisht u zgjodh kjo? Sepse kjo është në kufi me Serbinë. Dhe, pa, kjo ka qenë e qartë, po tashmë bëhet shumë herë me e qartë, se o do ta zgjidh, do ma jepni me paqe, pra me bizedime, me dialog, duke u dhënë autonomi ekzekutive komunave sërbe. Ja shtu quajtur asociacioni. Exakt. Ose unë do përdor format të tjera si që ndodhi kjo që ndodhi para dy ditës. Që? Mund të evitohi kjo, profesor? Ne po diskutonim dhe vazhdimisht kemi sjellë në vëmendje që Bashkimi Evropian është investuar që në vitit 2011 si një negociator mes dy palve, Kosovës dhe Serbisë, për të shuar mos marveshjet edhe për të vijuar më tej procesin e dialogut deri ndoshta në një njohje të plotë edhe të Kosovës nga ana e Serbisë. Pse nuk ja doli Bashkimi Evropian? Po që t'ja dalësh, e para duhet ta kesh seriozisht. Të mos harrojnë një gjë, po ju rikujtoj. Juve dhe opinionit publik. Kosova, ku shkruhet Kosovo, shkruhet Kosovo, dhe ka dhe një fusnot që sqaron çfarë është. Këtë nuk e vunë shqiptarët vetë, e vunë i Bashkimi Evropian. Pra, ishte një, për mua, një ndërhyrje e hapur dhe një fitore e lobit sërb që ekziston duam ne, s'duam ne, ata kanë shtetë që në 1919-ën, pra kanë dhe përkrasit e tyre në Bashkimin Evropian. Për shëmë, janë akoma 5 shtete që nuk e njohin Kosovë. Dhe, çuditërisht, dy të dërguarit kryesor të këtyre të marrëdhënieve, bizedimet me për çështjen e Kosovës janë një nga Spanja, një nga Slovakia, që nuk e kanë njohur Kosovën. Ky për mua ishte gabimi i parë. Gabimi i dytë, se i pari është fusnota që vendosi BE-ja. Ky është gabimi i dytë. Dhe, o të shikosh në ecurinëve, bizedimeve, bizedimet kanë qenë
jo për të zgjidhur problemin midis Serbisë dhe Kosovës, po hiq e mos kuput, për të arritur deri në ditën që ndodhi kjo masakër. Po nga ana tjetër, roli i Shteteve të Bashkuara të Amerikës? Po, Shtetet e Bashkuara të Amerikës bën atë që se ka bërë kush. Bombarduan në 1999 pa asnjë më dyshje dhe nuk i pushuan bombardimet derisa ju bashkuan disa aleat në Europë, veçanërisht Britania e Madhe, Italia, Gjermania, derisa ju bashkuan në këto bombardime, derisa Miloševiqi pranoi kapitullimin. Dhe pastaj përsëri Shtetet e Bashkuara, duhet mos harrojmë dhe një gjë, nuk kanë vetëm Kosova. Ju kërkohet ndihma në gjithë botën, në kudo ku ka vatra, tensioni të tilla, apo të një natyre tjetër. Ajo që se s'dua të futem në gabimet e politikës shqiptare, se kanë folur të tjerë dhe nuk dua të përsëris dhe dëgjuesit të mërzitet. Gjithë problemi shtrohet këtu që duhej një qëndrim më i prerë nga ana jonë, pra e politikës shqiptare, po e marë të përgjithshme, jo vetëm për çështjen e Kosovës veriore, po ju marrë dhe një detaj tjetër. Një muaj e gjysëm mas shpalljes pavarësisë Kosovës, në 16 mars të 2008, ish ministri sërb Slobodan Samardžić i dërgon 6 pika sekretarit të përgjithshëm të OKB-s Ban Ki-moon, që i kërkonte lëshime shtesë që duhet ja bënte Kosova. Ban Ki-moon i kthen përgjigje presidentit Tadić, të cilit i drejtohet zoti president, i nderuar, dhe ish presidentit Kosovës Fatmir Sejdiu, të cilit i thot shkërqësia juaj. Pra, edhe njerë nuk e, sepse OKB-ja nuk e njef Kosovë. Po, ka një rezolut, ka fuqi rezoluta dhe sekretari përgjithshëm t'i jap urdhër që të bëhet 1, 2, 3, 4, 5, 6, që kanë të bëjnë pikrisht me këtë situatë sot veçanërisht në veriun e Kosovës. Natyrisht, politika shqiptare edhe në Kosovë duhet ishte më këmbgulse, por gjithnjë duke qenë se ai është i madhi, atë po e bëjmë dhe një lëshim. Po mos harroni se po i bëheshe, po i bëhe i lëshim shovinizmit më të egrë që ka patur Europa, që është shovinizmi sërb, i cili nga një lëshim kërkoj lëshimet të tjera, kërkoj asociacionin, dakord në fillim të monumenteve të kulturës, kishave, manastireve, plotësisht dakord sepse është pjesë që i takon, po kërkoj krijimin e asociacionit me kompetenca ekzekutive. Shto edhe faktin tjetër që askush s'u kujtua të thot, pse duhen 20 deputet sërb në parlamentin e, kur sërb janë 5%, pse 20 deputet, të cilit blokojnë çdo ndryshim kushtetus që kërkon të bështi. Pse? Askush s'u kujtua as për këtë. Një situatë e vështirë, po si mund të kapërcehet në vlerësimin tuaj? Kjo situatë kapërcehet për mua, natyrisht jo me njëherë, sepse shovinizmi nuk zhduket me njëherë, dhe të mos harrojmë se kemi përballë një shovinizm i cili është i perfekcionuar, si që është shovinizmi sërb. Dhe ju thash, ka në krye dy nga përfaqësuesit e dy partive më të egra, më shoviniste ndaj shqiptarëve. Nuk ka qenë, për shembull, Zoran Xhinxhiç në këtë shkallë. Merreshe vesh me të, siç ishte një rast, kur qe kryeministër, para se ta vristin,
që liroj të bërgosurit e fundit shqiptar nga burgu, që ishin në burgjet sërbe. Po, kemi të bëjmë e këta. Këtë politika shqiptare e nëmdevsoj. Duhet jemi realist. Kur thoni politika shqiptare, i referoheni edhe Kosovës edhe Shqipëris? Natyrisht, për mua, është një. Në qofë se ata janë ekzekutiv dhe janë drejt për drejt, do të mos harojmë se Shqipëria ka një përvojë të tërë. Një përvojë të tërë, se ka qenë shtet kvajtë 110 vjetë afër që është shtetë. Pavarësisht se t'i e quen, ka qenë njëherë mbretëri, njëherë diktaturë, kjo s'ka rëndësi, 30 vjetë pluralizm, kjo s'ka rëndësi, po kjo është përvojë. Po gjithmonë ka qenë e tërhequr, ose me lidhje miqësore me njërin me tjetrin, në një kohë që sot s'kemi një platformë të përbashkët, që jo të hartoj sot, po t'ishtë hartuar që herët, do më thëmë, duhe i pritur qershori i vitit 2007 të vinte vizit në Shqipëri George W. Bush dhe të deklaronte bol, mjaft më, Kosova duhet të shpallë pavarësinë. Dhe kush mund ta kundërshtonte? Ndodhi pastaj që në 2008 në 17 shkurt u shpallë pavarësia. Por filluan lëshimet njëra pas tjetërs, kur u miratua gjykata e Hagës me dhomat e specializuara në Kosovë, dhe kur ndodh gabimi tjetër, që reagimi që i dobët, që një nga prokurorët kryesor e gjithë të gjithë u ÇK-n e quan kur foli një ndërmarrje të përbashkët kriminale. Atëre, të gjitha këto lëshime krijojnë atë idenë se hemo se këta lëshojnë, këta janë të kënaqur me pak, këta janë të kënaqur me pushtetin, jo zotëri. Pardje, ti tregove se nuk ishte i kënaqur me pushtetin. Ti tregove se doje do shtetë. Si ja rezultati. Është në favor të shqiptarëve. Sepse të gjitha shenjat të e deri tanishme, pavarësisht se gjyqet do tregojnë gjërat të tjera, po vetëm kaq sa kemi parë deri tani, tregojnë fare qartë që policia veproj në mënyrën më profesionale. Aty brënda në manastir kishte dhe civil, që kishte ardhur nga Novi Sadi. Dhe mund tjetë një nga variantet që mbase policia që qëllon në ndoj civil dhe vret. Në mënyrë... Fatmirësisht, ishte shumë profesionale. Sepse sot, që i marrin vesh disa gjera, del që snajperistët e policisë Kosovës ishin tepër profesionistë. Pra, ti parandalove një masakër. Po, mund të thotë dikush, po ja, Vučiçi nuk pyet i shpalli ditë zije. Kjo është për të keqen e Vučiçit. Vučiçi ka hallin e tij tani. I parapriu në fakt edhe me një qëndrim të ashpër që edhe nëse na vrisni të gjithë, nuk do ta njohim asnjëherë Kosovën. Nga ky moment, nga kjo deklaratë, për qoftë edhe shpallja e zis kombëtare për terroristët, si do duhet të reflektoj faktori ndërkombëtar? Cilat janë pritshmëritë tuaja? Faktori ndërkombëtar e para për mua duhet ja bëj të qartë që po ishte për ju, ju asnjëherë s'kini dashur të njifni pavarësinë e Kosovës. Kështu që nuk na the ndonjë gjë të re, zoti Vučić. Ne do bëjmë punën tonë. Ne të ftojmë, pavarësisht kësaj që bëre, të ulesh në bisedime, por nuk të lejojmë që të krijosh në Kosovën veriore një vatër të re lufte. Ky do duhet të jetë reagimi, apo ky është reagimi që prisni të ndodhë, profesor? Për mua... Që në nisje të bisedës përmendët edhe lobimin e fuqishëm sërb. Atëre, sot, edhe lobi sërb, o të shikosh, sepse unë kam ndjekur gjithë media në huaj, këto dy ditë, ka një tërheqje. Atëre, ne, tashmë, nuk duhet ta lëmë që kjo të kalojë
vetë t'ja lënë vetëm policisë. Jo, ka një opinion publik, për shëmën, ka 750.000, 800.000 shqiptarë në Makedoni, duhet televizin, me protesta, me gjithë. Ka në Shqipëri, u bën një protest, nuk mi afton. Ka në Kosovë, duhet televizin, dhe e fundit, të mos harojmë dhe një gjithë tjetër. Zoti Kurti është vërtet kryeministri i Kosovës, por është edhe kryetar i lëvizjes vetë vendosi. E cila lëvizje në themel të programit saj ka bashkimin me Shqiprinë. Atëherë, në tavolin jemi, po, do luajmë të gjitha kartat. Çfarë ke që ka këtu? Ti të vish të më masakrosh dhe unë të jem i rezervuar e të mos i them të gjitha, edhe unë do t'i them të gjitha. Po, arbitri ndërkombëtar, edhe arbitri ndërkombëtar do t'ja them, çfarë preferoni? Doni një Donbas, doni një Kherson, si në Ukrainë, çfarë doni? Apo doni paqë? Doni një ringjallje të planit Qiano-Ribbentrop, apo doni paqë? Doni vërtet asociacion të komunave sërbe, që t'i kenë, si që ka, kemi dhe ne në Sarandë, që ka jetojnë minoritar grekë, jetojnë shumë mirë bashkë me shqiptarët, kanë të drejta të gjuhës e të gjitha. O, si pas ligjit. Por jo të kryoj një asociacion me kompetenca ekzekutive, që brënda Sarandës, apo në disa fshatra të kryoj në të kenë të drejta ekzekutive. Jo. E një të gjë, u duhet bërë qartë. Edhe partnerve tanë, që duhet themi, kemi shumë miqë, por miqët edhe duhet imbajnë. Do me thëmë, në qovë se me Vučićin do flasi me edukat, por prerë, me miqë tanë do flasi me edukat, por jo prerë. Pra, duhet i bindim, sepse vërtet ata s'kanë vetëm neve. Jemi realistë. Unë e di, ta zëmë, që Zoti Borrelli ka hallin e Katalonjës, që mos i kërkon pavarësinë e shkëputet. Unë e di që Zoti Lajçak ka hallin e hungarezve në Slovaki, por atë zgjidhje vetë nuk është puna ime. Ti je i dërguari për Kosovën. Ti je përsëri i dërguari për Kosovën. Ndërsa, me Zotin Escobar, duhet i servir dokumentacion që ai nuk e di, dhe s'ka fajta di, sepse ka 500 punë të tjera, dhe Shqipëria nuk është qendër e botës, Kosova nuk është qendër e botës. Atëre, na duhet ne të aservirim këto dokumenta. Ja, çfarë bëjnë këta kur i përkëdhelë? Siç, po duken shenjat që po i përkëdhelni ju. Pa, ju nuk keni nxjerrë mësime nga Republika Srpska në Bosnë, nga Mirorad Dodiku, po e keni futur në listë zezë. Nuk mjafton për atë listë zezë. A i thot, unë e kam ndarë mëndjen, do bashkoj me Serbinë, pra për të krijuar një Serbi që të jetë Zoti i Ballkanit. Ka ikur ajo kohë. Sepse dhe shqiptarët kanë në Makedoni, që thash, kanë rreth 800.000, kanë në Lugin të Preshevës, kanë në Martëzi, pa folur dhe për shqiptarët të cilët nesër do dalin dhe në Greqi. Pra të gjithë po zgjuhen, shqiptarët, kjo i ka bërë që të rikthehet ndjenja nacionale. Do më thënë, pluralizmi i e fashiti për një farë periude, po puna është që shovinizmi sërb
po e ringjall këtë shqiptarizëm tek të gjithë shqiptarët. Atëherë, këtë me shumë edukat, me shumë kultur, me shumë qetësi, ne duhet t'ju a themi edhe miqve tan amerikan, të cilët realisht i kemi partnerin kryesor. Edhe miqve tan anglez, të cilët realisht i kemi partnerin kryesor. Profesor, shumë kënaqësi t'ju kishim në këtë komunikim. Faleminderit juve. Do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare, vijoni të qëndroni me ne.